10 mesazhe që të vinë të vinë nga Kosova me adresa falso. Që ka gjetë një zero kur Imagjino se ç'a jeti Një zero ka gjetë vetëm shtire ashtu brenda. Edhe ajo merr mendtë tua të beson edhe të është ngjit serviloset. Se mendon me vërtet që je jashtë kryefjalë. O i ziu ti. O i ziu ti. Mos e gënjesh ti. Ajo, Mos e gënjesh ti. Jo, jo, unë nuk besoj. Unë nuk vi këtu t'i lëpihem Gjestit, moj, nga nga. Unë vi këtu dhe unë jam këtu dhe bëj atë që ndjej. Po ti, moj, ti, që s'bëre kurrë atë që ndjeve. Kur s'ke bërë atë që ndjeve dhe kur s'ke më e bërë. Se ti je e vogël. Ti je e vogël. Ta kam thënë. Ta kam thënë, asnjë gjë s'ke bërë. Na ke çarë kokën, aman. Keni një muaj që sqaroheni. Po, i bën alëra. Një muaj që sqaroheni. Erdhe ti ta tregosh ne a kemi lojë domino apo jo. Po, ik, moj goc. Ik më se na e ke dhënë kohë. Shyqyr që erdhe Gitako. Se që kur ka ti nuk kemi loz më domino. Kemi loz të padjeksi. O Gerta Gixhari ti. O Gerta Gixhari. O Gerta. Gerta Gixhari. O Gerta Gixhari mos na fol. Jo, jo zemra, ti na bëj çik spektakël se po pret Neda të bësh spektakël. O Gerta na bëj çik spektakël, po pret Neda për spektakël. Ja, jo me nxit të gocës, se s'ke fuqi siç bënte dikur me mua me atë tjetër, çfarë po bën? E kujton me vërtet se është kryefjalë ky jashtë, kur vjen këtu do të jam kryefjalë. Ku i ke dorë? Jam shumë frikacake. Unë jam Rozana Radi. Për Shqipëri, për. Bo, jo, mos e gënjesh shtëpinë. Mos e gënjesh shtëpinë, mos e gënjesh shtëpinë se është turp. Hajde një rrini me këmbë tokë këtu brenda. Po për ty që s'ka kush respekt në Shqipëri, o ti. Për ty që s'ka kush pikë respekti, më e, një. Një. Veç një ma gjej. Veç një ma gjej që ka respekt në Shqipëri për ty veç se ke nejt me këtë majmunin. Rrini modest me këmbë tokë. Vetëm se ke nejt me këtë majmunin. Lëre delirin. Njësoj është për ty që ti nuk do do të kalosh kufirin shqiptar për andej. Do dalim, do i kuptojmë gjëra. E ke denigruar të këmbë, e kupton çka ke bërë. Qetëso, qetëso, qetëso. Ti e ke bërë më rënd akoma. Respekt kërkush për to, veç që rrin me mu. Tash mu po më thu s'ka respekt kërkush për mu, veç që rrin me to. Tash ndoje bob. Thuaj një fjalë këtu të rëndë edhe kaq. Që të qeshi publiku jashtë, ai je ti. Atë me zor po presin njerëzit jashtë që s'e ke thënë akoma. Shko përmeni asaj që s'i ka dhënë Zoti fëmijë. Të tillë, se prandaj je këtu për të thënë broçkulla. Shko përmeni, o breshk, ti je breshk. Shko përmend, thuj ça të dush nuk më intereson fare. Peshk, ti je trupeshk. Ti je trupeshk komplet. Trupeshk. Gjithë ky çun 2 metra, trurin e ke peshk. Veç trunin, veç trup ko. Veç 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 trup, veç trup ko. Vetëm trup ke, kaq. Veç trup ko. Aty je ti. Në rregull. 2 metra trup me trup peshku. Okej. Kurse ti je breshk. Thuj një fjalë tash një broçkull aty që të qeshin njerëzit jashtë. As ke trup, as ke fytyrë. Shko, thuaj një fjalë. Thuaj një fjalë tani dikujt që të qeshin njerëzit jashtë, se prandaj je këtu edhe futi një këngë pasdite. Mirë Breshka, faleminderit. Kjo duhet bësh ti. Faleminderit Breshka, faleminderit. Kaq duhet bësh këtu. Faleminderit Breshka. Se ti po u fute me lujt ti bie në gropën tënde vetë. Siç e bëre me Gjestin. Pa pikë dinjiteti, pa pikë fytyre. Shave një komb, erdhe nga jashtë. Ta thef kombi.